Urdhë? Më fal, daja i burrit. Moj ti kush je? Unë jam nusja e burrit tim. Ha? Nusja nipitant. Oh, Mund të ulem? ti ulet është ti. Po ç'kemi? Kemi dasëm unë dhe nipi me mua. Oh, kur? Nesër. Nesër? Je i shtruar do i gjesh ftuar. Ha? Je i ftuar. Ku kështu? Te Faiku Palas në rrugën Viti Gjilan. Në Gjilan të Kosovës. Shqipërisë, se Kosovë e Shqipëri jemi një. Po, si e gjete Faikun? Po ecnim rrugëve të dheut Kosovë kur befas. Çfarë ke? Me sa po ecën? Me 100. E po uria ecka me 200. Pse? Se më kapi shpejt. Ashtu? Po më hahet një darkë e mirë tani në drek. Di unë një super restorant. Dhe kështu e gjeta veten te Faiku Palas duke ngrënë çakmak. Kaçamak. E, po sa po më shijon shija e shijshme e biftekut me perime. E di po ha dhe fli. Pse të fle, unë s'dua gjumë. Fli është emri i këtij ushqimit. Po mbiemrin qysh e ka? E ha. E ha s'më pëlqen si mbiemër. Na ha bogaçe se do të pëlqej. Si po ju duket ushqimi? I mrekullishëm. Ju bëft mirë, këto ëmbëlsira e keni dhura nga lokali. O, grazie nderit. Si quhet kjo? Tatli, Haje ti. dhe kjo është panakot. Me që është kot, ha këta. E hu. Sa bukur që nga këtu. Po sallën e dasmave ke parë? Jo, ma trego. Eja. Ja, këtu është hyrja. Që nga e madhështorishme. Eja mbrenda. Ja, kjo është koridori. Që nga si mbret pallatëror. Kjo është salla e fejesave ku merr pasaportën për martesë, edhe Ja, kjo është salla e dasmave. Y, sa e bukur! Kjo që nga më e madhe se fshati im. Ban deri 400 veta. Dua ta bëjnë dasmën që sonte. Po s'bëhet. Nesër jeni të lirë? Po, por... U vendos, do shkoj në Tiranë të vesh fustan dhe të marr të shtëpisë bashkë me fis. Po prit një herë, o. Ja kështu. Unë s'vi. Pse? Se duhet më fton të nipi. Po ai se di që do martohemi. Pse? Po ja bëj surprizë. E hu. Pritere o daje.